Një sekund, pa filluar e pak. Një sekund. I t'i zbjeri njëra euro njëzit. Do me ngele tjepi me zi është. Ti e u shkone e vërë të timja. Po, nuk e të. Ja, se karo se për lere. A tje dhënë? Po, është kërë është tërë. Ti e zërë një aty me e të marë. I darë e marë. Sektorin të fyrit të lutë janë e të marë. Kushtu kësh gati? Kushtu kësh gati? Ne gati mo. Ne gati. Përshëndetje, jam këtu bashkë me prokurorin e rrethit dhe zëvendës drejtorin për hetimin e krimeve në drejtorinë vendore të policisë Korçë për t'ju bërë me dije për disa rezultate të arritura në realizimin e fazës parë të operacionit lockdown. Mbrëmjen e djeshme pas një hetimi intensiv të startuar 5 muaj më parë nga strukturat e hetimit të krimeve në drejtorinë vendore të policisë Korçë në ndërtimin e prokurorisë rrethit gjyqësor Korçë, konkretisht seksionit posaçëm kundër pastrimit parave, krimeve financiare dhe hetimeve pasurore. Si dhe sektorin e mbikëqyrës policore Dega Korçë, është finalizuar me sukses operacioni policor i koduar knockdown, përgoditjen e rëmëdarisë kriminale në fushën e prodhimit dhe shitjes narkotikve. Në përfundim të fazës partë të këti operacioni, janë proceduar 101 persona për cilët prokuroria pranë gjykatës shkallës parë Korçë, kanë zjedhë 31 urdha e ekzekutimi për zbatimin e vendimit të gjykatës shkallës parë Korçë për zbatimin e masës sigurisë arrest me burg, të dyshuar për veprën penale, prodhim dhe shitje narkotikve, kryer në bashkëpunim ose më shumë se një herë për shtetasit e mposhtëm. Rudolf Mara, 38 vjeç, banues në Korçë. Oliger Hasani, 37 vjeç, banues në Korçë. Romeo Saraveska, 43 vjeç, banues në Korçë. Mateo Aliko, 27 vjeç, banues në Korçë. Eugene Kulla, 37 vjeç, banues në Korçë. Kladi Avramushi, 32 vjeç, banues në Korçë. Juan Gjabazi, 25 vjeç, banues në Korçë. Luciano Ali, 29 vjeç, banues në Korçë. Kristi Doja, 25 vjeç, banues në Korçë. Arben Zallomi, 33 vjeç, banues në Korçë. Elton Manka, 34 vjeç, banues në Korçë. Ediona Golli, 42 vjeç, banues në Korçë. Nikolin Polluçi, 26 vjeç, banues në Korçë. Ledjan Rënza, 34 vjeç, banues në Korçë. Igor Mihali, 35 vjeç, banues në Çiflik Korçë. Vasian Shtambari, 39 vjeç, banues në Korçë. Kristo Shkëmbi, 39 vjeç, banues në Korçë. Sokol Haqi, 40 vjeç, banues në Bilisht. Andrea Bleta, 34 vjeç, banues në Bilisht. Emanuel Muka, 31 vjeç, banues në Korçë. Eltona Golli, Eltona Dili, 41 vjeç, banues në Korçë. Andi Duka, 24 vjeç, banues në Elbasan. Samir Suveria, 31 vjeç, banues në Korçë. Janë shpallur në kërkim 7 shtetas, për të cilët vijon puna për kapin dhe ekzekutimin e masave sigurisë caktuar nga gjykata, të cilët janë AM, THR, S, KZ, AG dhe EF. Si dhe vazhdojnë hetimi penal për 70 personat e tjerë. Në fazën e këtij operacioni janë sekuestruar me cilësinë e provës materiali gjithsej, 420 gram kokain, 340 gram kanabis sativa, 21.6 gram heroin, 2 kokra metadon, 1.555.300 lek, 20.595 euro, 110 dollar, 280 pound, 50 telefona celular, 20 automjete, 5 peshore elektronike, 1 radio marse policie, 1 përforcus grushti, dokumenta identifikimit të shtetasve ndryshëm. Në bashkëpunim me prokurorinë, po vijon hetimet për dokumentimin e plot të aktivitetit kriminal të këtyre personave. Materialet i kaluar prokurorisë rreth gjyqësor Korçë për hetimet më tejshme. Faleminderit. Ka pyetje? Persona që fillojnë procedurën ndaluar ka funksionuar? Ne jemi dhe duke kërë retimet dhe në përfundim të tyre do konkludojmë për shkallën dhe nivelin e bashkëpunimit që është konstatuar në gjithë procedimet e nisur. Janë narkotike shpërndarë brenda territorit të qartut, në qytetet tjera, apo kishtë destinacion në jashtë kokile? Janë narkotike është kryesisht brenda qytetit Korçës, bëtë fjalë për shpërndarë për përdorus janë frekuentues të Korçës ose banor të qytetit Korçës, ndërsa i përket transportit ndërkombëtar është një operacion tjetër për cilin ju e keni informacionin, është operacioni Restart 6, kemi arritur deri në fazën Restart 6, ku kemi të arrestuar 16 persona dhe kemi sekuestruar mbi 425 kg kanabis sativa. Keni identifikuar organizatorët e këtij aktiviteti kriminal? Siç e deklaruam edhe në fillim të konferencës për shtyp,
Ky është finalizimi i fazës parë të operacionit, operacionit të vartim dhe thadhe dhe prokuroria, është i punë në vazhdushme cila do konkludoj edhe me masa tjerë për personet tjerë të përshin në këte vërmëdari kriminale. Gjerasin të falendojnë në mënyrë të veçantë të prokurorin, prokurorët që kanë ndjekur qeshtjen, pasi me gjithë numërin e pak të prokurorëve në dispozicion, ne kanë qenë në krahun tonë, në krahët policisë, për herë në mbështetje, dhe falë punës dhe përkushtimit tyre, pa mohuar punën shumë të mirë që bëjnë kolegët e policisë, ne kemi arritur të rezultate të cilat në ditën vazhdim, besoj të kemi informacione shumë të mira dhe do keni përsëri rezultate nga strukturat e drejtorisë vendore të policisë Korçë, bashkëpunim dhe me prokurorin pranë gjykatës shkallës së parë Korçë. Edhe një herë faleminderit.